Pasigurit inflacioniste, mungesa e punonjësve dhe pasigurit në çmimet e karburanteve mund të sjellin një tjetër val çmimesh të larta. Ky është vlerësimi bërë së fundmi nga raporti i Bankës së Shqipërisë, në të cilën parashikohet që inflacioni të ka projeksionin e 3%. Presionet e reja për rritje të çmimeve të naftës dhe të ushqimeve në prani të konflikteve rajonale prezantojnë rrezikje të reja për një inflacion global më të lartë, por edhe për lindjen e efekteve të raundit të dytë në formën e rritjes së pritjeve inflacioniste. Paralelisht me to, presionet nga tregu i brendshëm i punës mund të rezultojnë më të forta dhe më të qëndrueshme, duke shtyrë për lart trajektoren e parashikuar të inflacionit. Zyrtari i Bankës së Shqipërisë shton se kriza e çmimeve sipas parashikimeve të Bankës së Shqipërisë do të vijojë të zbuten gradualisht gjatë këtyre muajve, duke mundësuar një rritje të mëtejshme të ekonomisë vendase. Qendja e ekonomisë mbetet e shëndetshme dhe kjo e cëri pozitive është shoqëruar pastaj edhe me një rritje të punësimit, të pagave që kanë ndihmuar familjet shqiptare të përballojnë goditjen që ka ardhur nga rritja e çmimeve në vend dhe në botë. Kujtojmë se objektivi i bankës është të kthejë inflacionin në objektivin në 6-mujorin e dytë të këtij viti, duke u bazuar në pritshmëritë për ngadalësim të kërkesës për mallra dhe normalizimin e situatës së tregut të punës.